Ishim skuadër më organizuar dhe më bita në rolin e që në mbrojtësit. Aty, sigurisht, ku kam bërë futbol, pjesë më të madhe të kohës. Besoj se ato futbolistë që luajnë në rolin e që në mbrojtësit të Kuksi, e patë mirë, lojën time, edhe ato që kërkojë. Goli ishte në rastësia, apo ishte në rastësia individual? Ja, ishte edhe pozitive, sepse vendosi goli im, fitore në takimit soqëm, ishte goli decisiv, por edhe goli më i bukur. Sigurisht që nuk luaj me kondicion fizik, por luaj me mendim. Kjo është shumë e rëndësishme. Por mërkata, është e mbyllur apo? Ka kundështari, sigurisht rend për mendet, forma shumë e mirë e Jermuta Laçi. Edhe pyetja buri, ç'a mendon për Seron edhe Ondin? Dy kundërshtarë të tu. Ishte shumë optimist, sigurisht që janë lojtarë të rinj. Kishin kondicionin fizik. Atu kur përqendrojnë punën shumë me ekipin, por kishin shumë probleme në mentalitetin e lojës. This is Obi from SuperSport England. Asking how does it feel after 60 years he's on the pitch again to play. Si ndihesh pas 60 vjetë me lojë? Për sëri futbol? Me gjithë e jam 60 vjeç, jam kam bindin që me servite intensive, luj më mjese që në mëqët dhe kuqët.